E gjitha është bërë që nga fillimi i presionit që i është bërë familjes dhe vajzës, që ata kanë bërë atë letrën në Itali dhe kanë thënë: "Ju keni gënjyer shtetin italian, ne do t'u denoncojmë në shtet në Itali, sepse ju keni thënë që s'keni të ardhura për t'u kuruar falas." Po kushdo të ishte në atë pozicion, patjetër që nuk do zgjidhte t'i paguante lekët, por do zgjidhte që përderisa ekzistonte mundësia, O, më po, prapa. po, Moisia thot nuk ka qenë njeri smur fare, thot, o vlla, ka dalë. Ç'është thot televizorit? Ore, Po thot televizori, e thot saktë televizori. Televizori, gjoni sekond. Kanë dalë, janë bërë dy emisione. Kanë bërë piranjat dhe e kanë nxjerr në të kundërt, i japin të drejtë familjes, është bërë shantazh, është bërë vjedhje, është bërë gjobvendje të gjitha. Tani del Stopi në të kundërt të familjes, e kupton? Dhe për mendimin tim, këtu duhet vej dorë prokuroria që ta zbardhi komplet çështjen dhe kush është fajtori të dënohet edhe të marrë përgjegjësinë O, bro, që i po kush i takon ka para mbledh lek tani? popullit. Kush i ka mbledh lek të shtiko fundi? Kot me të pyeta profe. Gjë tani, lekët kam qenë unë, ka qenë Klevio, ka qenë Semi, ka qenë Aleksi, ka qenë Petriti, ka qenë Babale, të gjitha. Po. Okej, po kush i ka pas lek në çel? Familja, familja e ka pas o bandit, familja s'kina pas. Familja i ka lekët akoma në bankëre, se kjo është çudia, do dalin ata, do tregojnë faturën e bankës që edhe gjendjen e llogarisëve. Lekët janë në bankë. Lek janë bank o bandit, ja i ka lek bank. Janë lekët, ore, bank, po o mos bandit. ishin lekët është gjë tjetër, lekët janë se janë përdorur. Kështu që si do që të jetë puna, familja do dali do thoj. Ti mojnë Si re lek. bando? tash. Ti mojnë lek ata, vari karën, mirë. Po jo, more, se 25.000 ata i kanë dhënë për një vajzë tjetër, ore, dhe të gjitha lekët do jepen për shtuar jetën, nuk përdorin dot ata asnjë cent. Këto janë thjesht i përdorin televizionet edhe media, thjesht për audiencë siç bëjmë ne këtu, o shok. Jo, televizori nuk gënjen se hedh në gjyq aty. Po ta po Jo, më mirë. burrë edhe ato, kush- o Mojsi, një se nuk sekond. kanë hup lek, to Mojsi, O nuk kanë gënjen- lek kush lek, o O Mojsi. gënjen piranja ose gënjen Stopi. Se Njëna tani të gënjen. dy se kanë mirë ata, se njëri gënjen ata. Jo, njani gënjen, njani e ha. Po tani, a janë televizionet të dy? Televizioni janë, po... Po i bie pra që njëri nga televizioni- televizionet gënjen. Televizioni o profesor, gjëtën. Tani kush televizion gënjen ata? Unë ta them, unë orë ti e them publikisht këtu, përveç një gofond që e ka hap profesori me Rionin e me Dëçuna, vetëm kesh ajo, Petrit Loku, ve dorë që nuk është vjedh edhe nuk është bo pislik leksh, në për gofondet tjera, S'ka nevojë profesori për Krejt këtë janë gjana o vjedhur. Mojsi o burr. Vetëm S'ka kesh nevojë ai profesori. gofond. Tjerat gofonde Petrit Loku janë bo me dal në benefit. Shej se e kanë hap këta, që ka dal Erioni e çunat, e kam thënë, edhe ku kam qenë zanë me profesorin, edhe mas jam zanë, edhe përpara, i vetmi gofond që është bë me letrat vërteta. Tjerë, duke fillu prika i mirëditori jonë ati Petrit, priket do të tjerë, krejt kanë marrë benefitet e veta, duhet të shkojnë në burg. That's it. Qoftë Mojsi Doda i pari. Tani, unë di të them vetëm kaq, për Pra sa ta i tha përket mo Mojsi, unë nuk du mu blek s'ma me she gjana dhe Të unë do dielën blek. del tjetri të dielën. Me A shta, ke marrë me vesh shta, të profesor me shta të si jam dielën të në del i shash tjetri nga, gofond nga në profesori televizor. dhe nga jun nuk ma fjalë me himam shtë punë. Ore, le të dali kush të doj. Unë di të them vetëm kaq që kam thënë tërkohën. Unë në emri im nuk ka dhe s'ka shans të dali se unë vetëm kam dhënë. Të dielën del gofondi ati që ka emrin, i njëjtë tjetri që ka thënë jam sakat, jam të shku më shëru 72.000 dollar. E kam marrë informacion direkt E nga. kujt? E njëjtë tjetri, s'du t'i zejem. I Ervinit. S'di gjë del në televizor të dielën. Po tani kush po dal lajm o vlla? Do të kam paguar lekët dikush tjetër o O profe, kush ka kanë nxjerr lajm o vlla për hajdut? Ore nuk ka, gjë tani si ta kuptosh o bandit. Nuk kanë nxjerr ata që Nuk u kanë morën nxjerr me hajduta, gofondit, kanë o. thënë kanë bëm Ka lidhje shit. thënë që vajza ka bërë si e sëmur dhe nuk ka qenë e sëmur dhe i ka marrë lekët, ka gënjyer shqiptarët. Po ku e Me di? gjë ka Ku e gënjyer ku e edhe di? mua. Ku e di? Edhe çfarë Ku faj, e din ata? edhe çfarë faj ke të im shqit rast, çfarë faj ke? Të ja po na gjithë qjerë, çfarë faj kena na? Jo, faj keni se do ta Thuj sa verifikojmë është apo. këtu. O profesor, S'keni faj, o o, profesor. Petrit, o, Ore thuj sa Petrit, është, ej, po modën thuj faj. sa Kja, është këtu, Petrit, çfarë faj Pas kena ke na? faj o Petrit, ç'të thonë ore? Petrit ke faj, Po jo, jo, po se na jo, ka ndrojmë bashkëpunues. qaf, na kur të bjem qafa tjetër pa ditë djali. Ore na ka Jo, të ndrojmë du qaf fort o Petrit Na nane, çfarë faj modën kena? jetë bashkëpunues. Ku ti me mbledh lek për dikë du me pas 100% sigurt se nas muar vëlla. Atëherë, në Jo, bazë të të du fort o letrave që Petrit janë Loku, paraqitur. nane, Jo, modën ta bëjmë jetë kështu, bashkëpunues. O bando, flasim me radhë. Po mirë, dakord, dakord. Po rria po Jo, ta të qoja dhe hyra për qef. Në momentin që janë paraqitur letrat e vajzës, e ka bërë publike Saranda Web, News 24, Jeta e Shqef, Ahmet Kalaja, gjithande, jo vlla. Nuk e morëm ne të parët, nuk dolëm ne të TikTokut. o. Ne ishim të fundit, o vlla, ne ishim fundi Kazanit. ore. Po, po, fiks. Po, po. Fiks. Ne ishim Të fundi gjithë. Kazanit, o Po vlla, po u si i bë publike besove? në media. Po profesor, po si i besove ti vajzës o vlla? Pa Po i di. ka ti pas akuzo letrat, çfarë por o problema, apo bandit, jo? i ka pas letrat, o bandit. Po letra po Ishin gjithkosh o letrat. Petrit që janë 2026 në ka Po ka mirë, hyrë, një mo. I sekondë. ka pas letrat, o bandit, i ka Nuk pas bëj letrat, o Pablo. Çfarë do lloj letre dush ti ta bëjmë çdash? Çfarë do lloj letre? Ore dush ti ta bandit, bëjmë? tani dëgjoj sekond. Deri te News 24 banditi ka nevojë për ndihmë. Deri te Ballkan Web banditi ka nevojë për ndihmë. Deri te Saranda Web banditi ka nevojë për ndihmë. Deri te Jeta Shqip banditi ka nevojë për ndihmë. E nxjerr Ahmet Kalaja banditi ka nevojë për ndihmë. Del Petriti thot ai ne ndihmojmë, të tjerë thon se tha Petriti. Po dale ore se Petriti ishte i fundit që tha ta ndihmojmë ore. Po, fiks. Ore dale se është i fundit Petriti. Tani e ka unë thënë nuk di gjithë të zha, tjerë vetëm para di me Petritit, thënë ore. Petrit, emisioni tjetër dilën do jetë tërmet në TikTokun Ti ka shqiptar. mundësi tani ta gjykojmë Petritin ne, se Petriti është i fundit në valle që tha ta ndihmojmë. E ne gjykojmë Petritin, po këta të tjerë pse ti lëm ne pa Edhe ti gjykuar? Petrit jenë valle, edhe ti Petrit. Por E mu kupton, mu o bando? mu unë i shi profesorit na arruin çat moje karuci. Po. Okej. Okej, o Edhe Petrit. kështu po. Ditën e Unë dile kemi- Petrit ej, Unë Loku. profesori nuk kemi të bëm piskun o vlla. Okej, ditën e dile Petrit dil, në televizor emisioni Po tjetër. na si të hapi ne. Jo një sekond, o Petrit, unë me Mojsiun jemi prishur, e nuk ndreqemi me për të bërë live bashkë. Po Mojsiu mund jetë ndër të vetmi që ka folur me mua në privat edhe ma di buxhetin edhe mi di punën. Jo, jo, nuk të them hajdu ty, nane Nuk ma Jo, ha, jo, s'ba fjalë. Mua, për mua Jo, vete jo, jo. TikToku e për lojra edhe për Hajdut nuk të them, po unë doli Se fjala bje ema pre, profesor po, që se të kam bje thënë pre, privat. shkuni gjonave, Nane Nuk mot. bie pre, po mundohem ta shpjegoj bandit sepse Okej. shiko çka ka ndodhur me logjik të thjeshtë. Me logjik të thjeshtë. Ë kësaj vajzës i kanë bërë Petritit e letër në profesorit Itali. o bandit si thu do të hajdut. Nane motër të tanëve mund ju thu, shtyne dyve nuk ju I, thu. i kanë bërë, i kanë Unë e kam bërë ditë letra. si të gjanë sa të nëdrë. Ora, I kanë disa bërë letra bojë në shkon me Itali. këto gofone dhe vlla po. O bando, dëgjoj një sekondë dëgjore. Në momentin që po flitësh këtu, që i ka marrë lekët profesori e tjera e tjera e tjera, u lëshuan këto hienat. Me fjalë për të parë ku ishin lekët. I gjetën lekët që ishin në bank në Sarandë, o vlla. Te e motra e vajzës. E kupton? Dhe aty qa ben? Duke i përdorur presionin që ti ke gënjyer shtetin italian dhe po të bëhet publike që ti ke lek, shteti italian ty të vë gjoba ose të fut në burg ose të detyron të paguash. Prandaj që ne mos ta bëjmë publike, i thanë ato hienat, na jep ca lek ne. Tani mendje lehtësia, beri që i dhanë 6000. Po, ato E dy kupton? gratë. Po, ato dy gratë, i dhanë 6000 këta. Kjo vajza me fjalë motra. Dhe mbas sa ditësh, ata i thanë që mos të bëhet publike në media, që ju s'po paguani vërtet lek në Itali, se ju tani bën letrën, atëherë na jepni dhe 40 të tjera. Këtu shpërtheu. Se nuk Tani, pa dhani 40 të tjera. vetëm i gjatë du m'ju thanë, ju të dy që jeni live, ditën e diel, në orën 10 të darkës, mas lojës teme me Grekun, jepet emisioni për janë rregull. Ditën e dielën Rob shpia po profesor momentin që ti gjithkushi me fol realitetin du fort ty unë e di që ti si bosh atë gjona profesor as kus Si bojnë as njëri, as ky as as Petriti. Petriti as ky. Po momentin që ti ke lyp një pound për shot gofon, dhe shoj gofon ka dalë i vjellum I bie Ka që kanë unë ra jam viktimë, viktimë, të dy kanë ra o, E, o viktimë. Pablok, Jo, jo, jam viktimë, nuk jam- janë nuk kam vjedhur lekë, vjedhur, o Pando, janë Jo, jo, bërë kanë ra lekë, o viktimë këta dy. Po, o Po jo bandit. bandit, e ke e ke e Janë ke viktimë, gabim. ti. Petriti me këta janë viktimë, rëp, edhe Alexi e çuna. Ore, pse kanë bandit, e ke shumë gabim tani, se mund të jetë një fondacion që është i sigurt, po mund të ketë dy dobiça brenda që vjedhin. S'do të thotë që vjedh fondacionin, bando. Jo, jo, ju keni ra viktima, shoku, ju jeni viktima Ore, njerëz të profesor, trembur. kina fajën e na, o profesor, ropte shpejt, se mos e pa punë tona në mu marrë me çdo lloj njeri. Ë, për këtë pjesë. Shikjam. po. Kena fajën dhe na në gjelokun e burrë vet. Po, Ja kanë ra viktima. A ka ardhi GoFund tani për me bo mu ma shif bota në anën hi shë mrena. Për Që ko këtë ka pjesë- zotin këtu. Për këtë për këtë pjesë. Unë nuk hi për mrena këtë pjesë gjallë. ke të Jo, drejtë. të kam thënë unë o Petrit, hajde ta bëjmë shat GoFund, po ndoshta është më Gefanti nevojë. po ma shif bota në anën Petrit Loku, hajde po që janë tu bo. O bëj si, nuk e ke idenë se shaban këtë të një vlla. Jo, Ore, Jo, jo, unë sy O, morëm, Petrit. me që doli top qenë, me Mos doli o pa stopi plot unë. djali, se s'kam pak më tu tu Një tu një gjë, një gjë është e sigurt këtu. Këtu populli flasim në përgjithësi, me një fjalë këtu janë me tifozeri dhe këtu bej mirë sa të duash me qirë nenën se ta di ka kushëre. Fiks, Nuk fiks. ekziston njeri këtu që Petriti bëri mirëre. Bej sa të duash të bëu cope çik këtu, ore nuk duan t'ja din këta fare valla. Fiks, fiks o vlla, fiks, ta pa shaharen. Fiks o vlla. Petriti- Zero, O, profe, o, edhe profe. kjo është kjo është një arsye më shumë ore. Petriti ku ka marrë pjesë te ajo vajza e djegme, Petriti ka dalë shumë i klerum, ka shku te shtëpia e saj, ka ka shi gjithkund video, i ka Si marrë s'ka shku mbrapa. profesori me Erionin ka jo vajza? Ore ka vajti shku Arioni, ore GoFund, u bën të gjitha publike, ore është ajo Rosalinda Dajua, Po, i ka ajo gjitha vajza. faturat. Unë vet publikisht i kam kërkuar dje familjes së Florianës të nxjerrin faturat që kanë paguar dhe lekët që kanë gjendje në mënyrë urgjente. Po, dy GoFund Dhe janë i kam bashku, o kërkuar bandi. të vëllait të Petrit Loku vajzës me atë vajzën që Greqi, i zër derën profesori me planit, Erionin i veja atje të zbardit të vërtetën. në Turqi. ore. Rri GoFund e atje. tjera janë vjedh. Unë po të them Paqo, dy ore bando, GoFund. unë këtë kam për detyrë t'i kërkoj familjes, unë nuk kam çfarë bëjmë shumë unë. Po profesor, dash Unë kam- vije kesh, dash mos vije. Dy GoFunde janë bë origjinal me fotografi që ju futet numri e spitalit e del në sistem. GoFundi i Petrit Loku që shkoi me atë vajzën mirditore që ishin rritë ke shtëpia, edhe ti që nite me tjerë. Tjerët janë vjedh krejt. Tani janë vjedhur krejt, duhet të thuash për ata që janë vjedhur, sepse tani ka pasur A, edhe se nuk njerëz i që janë thoni o, ndihmuar o pa Mojsi, punë. nuk thuna të gjana Mojsi. Po se janë nuk i vjedh dihet mër, jetën. janë marrë ka 30-40 mijë dollar mër, o Petrit Loku. Po janë vjedh mër, thu janë Po vjedh. kush i get prek, kush i get prek o Mojsi Doda, Janë kancer vjedh mër nënë e motra. Mojsi, kush e ka bon Po rap të shtëpisë edhe më GoFunde që ke shku ti të nimu, janë vjedh edhe shatja Petrit. e Po di shumë kancer mirë. familje ju boft kush A i ka kena bon shku këto në ti gjana? bashkë, na janë vjedh atje mirë ditë, kena një 8 ditë. Po leja Petrit Loku, ka shku të ble varë se Florini. E di, profesori e din tonë, e dolin të bë viktimen, po janë vjedh mër nënë e motra Petrit. Janë vjedh, kam dhënë 1800 dollar atë për ty o Petrit Loku, e janë vjedh. Më the mu 1800 dollar ti Petrit. Ne po kërkojmë Jo. lekët tona ti dash ke lekët tënde. Ne duam lekët tona që ore, i vjedhur. po le më lekët e mia vari karen se unë e keshja vetës, jam rrët kari i TikTokut. Unë e banditi e do njerëz këtu, na jena të këshijat e vetës, njerëz kanë fitu me miliona këtu. Po, rregull, edhe ti e keshja vetës, edhe shky Petrit Loku, se ec ka 6 amatore e keshja vetës, edhe do çuna. Po kam dhënë 1800 dollar që ato profesor i kanë vjedh mirë ditër. Ka qenë shky Petriti një javë me ta. Po nënë e motër i kanë vjedh. Kanë shku të bë në Turqi të bë masazhe. Edhe unë të të një këto si rrët kari. Po janë vjedh mër nënë e motër, janë vjedh krejt GoFundet e Petrit. Janë vjedh. Nuk e di, për sa i përket këtij rasti Janë që po vjedh. flitet, unë them prapë në një fjalë, le të presim çfarë do dali se nuk mbyllet. Ditë ne këtu, do dile, dalim prapë. profesor, shife norën O dhëtë profesor, darkës, unë nuk kam ka marrë sha informacion. medalo profesor, ja shif shanone ti e di sa Po, le kanë po, hup, Petrit, ti që ndra ti TikTokun ti e ti, di. Petrit, ditë e Nuk di. kanë sha medalo profesor, ti e din Okej. sa kanë hup, ti e din. Dëgjoj një sekond, o Petrit. Sa le kanë hup prish aty GoFund. Dil ti O, Petrit ndra Petrit, TikTokun dëgjoj një tani, sekond, ditën e o, dëgjoj. dile. Në atë GoFund kanë hedhur lek njerëz që i kanë lek gjaku. Po, Ashtu. Dhe unë jam një prej tyre, ti je një prej tyre. Kanë hedhur ca që sinqerisht u kanë vdekur fëmijë, edhe kanë hedhur lek aty dhe Po janë s'kam hedh shumë, mër, di 400 dollarëshen, mi dhash një Tani, mirë. unë di të them vetëm kaq. Po, filloj me lip Unë këta. jam i pari që dua nga familja të bëhet publik në televizion. Të kapi një televizion, i veja i vllai, të ulet atje para, të ngujohet derisa të dalin gjitha faturat dhe lekët çka kanë, ku i kanë, si i kanë, çka ka ndodhur, si ka ndodhur, nga ore deri tek 0001 lekshi. Du t'i kthej lek mrapa, Të profesor. vërtetohet një më një se qa ka ndodhur. Dhe për sa i përket atyre letrave që ata thanë spitali ka thënë këtë gjë, duhet të vente spitali, t'i kërkoj të gjitha letrat, si u bë lëvizja që vajti për në Itali, në çfarë gjendje është paraqitur në Itali. Se ata janë familja dhe ata i marrin këto letra. Mirë, Dhe t'i ata bëj nxjerrin video, nga profesor. A-ja deri te Zh-ja. E t'ja Okej, bëjnë pse? Televizion, se unë po të isha avioni, i vëllai Florianës, unë i zija derën televizionit, bujojsha aty ore. derisa Televizionit të nuk i të zë dot paktën derën avi, se është me ligj ata, janë të licencuar aty, nuk janë Ore janë të TikTok. licencuar ata, por Janë gazetarë, kanë detyrë- o, profesor. Një sekond, Në qoftë se familja është e pastër, edhe televizioni ka detyrim moral që të paktën t'i lejoj, t'i japi mundësinë, t'i të paraqesin letrat dhe ata i pranojnë 1 milion% dhe besoj se ka për të dalë dhe duhet të dali. Në Po, qoftë se po pse familja thotë televizioni o profesor, sepse çdo gjë që është ajo e ka pas rren. Po pritore, në qoftë se familja, Se smur fare. një sekondë, Jo, i mbaroj. smun është, po thjesht nuk janë dashasin. Në qoftë se familja pastaj nuk i ka këto letra, nuk i paraqet dot faturat, nuk paraqet dot çu bën lekët, atëherë familja të dashur publik na ka mashtruar. Po na mashtroi familja me të sëmurit. Na mashtruan duke na dhënë letra pa Ore, ore, ju po keni ra mashtroi. viktimër, Ore ju janë keni ra mashtruar viktimër. ku ti gjeun ore, janë mashtruar gjëra të mëdha ore, mos Po, shani sa dëni ju kopilat vogël, ju shani sa dëni këto. Edhe si u mashtruam ne që Unë ndihmuam. s'kam dalë ndonjëherë në televizor. Ne në jemi anën për qarë botës. hallin për vete, re, në qoftë se është bërë mashtrim. Ne duhet ta Por- thoni mos u mërzit. Kot me ju pyet ty e Petritin e kështu. Allah, si ndiheni Allah kur mbledhni lek? Ç'a doni me thon publikut? Kur hini bani çdo gjë. Ore bandit, unë sot për shembull, Ku doni qo, me qo, dalë? sekond. Qo, qo, o ba- bandit. Jo, më, Sot por i se kam ka nimu dërguar, njëri smut, një mirë e Iliri keq e nga ka nimu Korça, njëri. 100 150 150 pound, 50 pound për vete, 100 pound ja çonte Orianës dru për t'i emër. Qa interesi ka mu se më qive nene? Po koto e pash Jo, të lajma, interesi, jo, jo, profesor, Po jo, kujtohet pret ta gjyshja dhe themi, vetja ku kam qenë në interesi, fshat, jo, jo, që s'kisha për të interesi, ngrohur. jo, jo, interesi i çdo lloj GoFundi ka benefite publiku. Po benefite publiku nuk është benefit, ky nuk i dua këto Edhe unë do benefite, plaka ata si kam nimu këto, do me lekë e mia, do me lekë e huja, kam pas benefite me do plaka, se nimosha unë shtu, me do plaka. Pavarësisht se unë s'kam hap GoFundi, kanë shku lek personit në fjalë, edhe unë kam pas benefite. Çdo GoFund që hapet, hapet për benefitet e veta, profesor. Edhe temin, edhe të Petritit, tanin, edhe Po të mirë, tjerë. unë për vete time di të them kaq, unë nuk di t'i kem përgatit, t'i kem bërë këto dhe të Po si kem ke bë përdorur ti, po benefit ke marrë audiencën automatikisht. Për benefite. Unë vetë personalisht nuk di që të kem përdorur ndonjë benefit në këto Jo, GoFund. benefit nuk ke përdor, po vjen automatikisht, sepse popullit ti ke bojnë një të Po mirë në publik. edhe. automatikisht vjen po të rrish 24 orë live, ore. Ku rri unë live në TikTok? Jo më burë se live rri ti, rri Petriti, rri banditi, rri unë, rri Po mtani. nuk rrim një lloj, jo, jo. Ja, se tani profesor, rrim po një lloj, në në besoj. motë rri ma shumë ka herë, po lije, mos kalojmë Nuk ka aty. një lloj, nuk ka një lloj Viktor se ti ti lutesh publikut për me gju lule e nga ana tjetër ti lutesh publikut për me shpëtu një jetë njeriu. Nuk ka një lloj. Ku ka një nuk lloj. është. Po pse është Po një lloj, benefit është ke ashtu, Petrit. Nuk ka një lloj. Benefit ke marrë edhe ti Petrit. Kur ke një muat vajzën nga Greqia, ke marrë O benefit. Petrit, Po, tu pi ilaçe nga mjesi dental. Po, Po ilaçe ke pi, po ke marrë 7000 veta në publik për ditë i ke pas benefit. Po çi do? Ça mi da? Ku janë 7000 veta sot? Ku Por janë? shqiptarët janë pa bje sa të marrin hallin fusin karocin. Po çata bra? A bravo. O Mojse, prit një minutë vëlla. E di si ja puna me shty në GoFund o vëlla. A doni që të ndihmoni njerëz të smur vëlla? Se ju kështu hini edhe në gjyna me njerëz tjerë. Po. Se çdo minutë ke njerëz me smundje kanceri o bish. E di sa veta vdesin ditë për smundjes kancerit o vëlla, ti e merr dikon për sipër. Jo marr me një mund O vëlla, kanë merre bërë mirë, mo. shumë bukur, në gjatë të folim o vëlla, se i ka him gjyna me tjetrin o vëlla, e merr dikon le dikon. Çan ky muhabet. A do mu marr me GoFund o vëlla? Bone profesori. TikToku profesorit edhe me një njerëz. Një më shi rap. Tam me Po radhë. kush të, ore kush të, po kush të le? Mos merr një, mos merr Po një kush lanë me bordalin e shajnë, a e shoh nuk e unë e ke Po valla profesori s'ka, po tjetër. të la unë unë po vetë. Sa ta kem shpirt në gjallë E Lan kari, lan e mundë jo. Po lan s'ka e kashën për një Ore njerëz. bandit, kush të, kush të Profesori le? me një njerëz smur. S'të Po la, jo, lan e shok, mundë. jo se gjoj sekond, do bando. Jori, jore, se unë kam dhënë edhe thanë kanë marrë, ore. Kush të le? Po prof, Jo, po nuk të normal lënë. se merrni një, e si merrni 10, është gjuna. Po bandit, kam lënë afërsisht 50.000 dollar duke bërë këto GoFunde dhe duke ndihmuar njerëz që kanë bërë të tjerë. Kam vajtur në GoFunde që kam mbetur nga 500 dollar e 1000 dollar, siç erdhi Petriti, kam vajtur te një GoFund që ishte Petriti pjesë në panel. Pse se erdhi Petriti kur kërkova unë ndihmë? Edhe kam Jo, mbetur ka- lek ore. Jo, ka ardhë, është e vërtetë. rap. Edhe këtë Kam mjet ka. vajtur në çdo vend o bandit si qok, e kupton apo jo ore? E vërtetë Jo, ka valla, ardhur. vërtetë rob të shtëpisë. Edhe Aleksit që ja kam quajtur 10 luana, dhe Klevios ja quajta 10 luana, ja quajta për t'i thënë faleminderit që u bëm bashk. Edhe hajde se ju jeni te puna, unë s'jam te puna, po ti hedh 3000 dollar ty se humbe natën e punës, 3000 dollar ty tjetri se humbe natën e punës, ore. Kur sa shke Në puna s'ma më kari burr, për më tham, as për t'i vajtur Klevios, as për t'i vajtur Aleksit, ore. Po pse thu si e ke puna se, më burr? Se A hap hap lojë TikTokun TikToku vetë, ti, ngre vetë profesor? numrat, ore, me, Një me sekondë aftësitë e ti mia. profesor, se ti a hap lojë TikToku ti o profesor? Ore moj si, unë los për të kaluar kohën, nuk los për të bërë lekë. Po lujm, po pse tani ke puna, po na tjerë që i na ke puna, po ne lujm për Respekte domate. për ju që jeni te puna. Kush është Unë ke s'jam puna? te puna, ore. Te puna je edhe ti nane motër. Po absolutisht jo. Po lea profesor tani, o Po profesor, ti jem te çdo puna, njeri. jam Okej. tjetër njeri. Në rregull, tani ti thu ke puna. Ti a merr gifte nga populli? Kur e gifte populli hedh, unë s'po them se hedh populli. Po atëherë unë ke di- puna po, çushë. Gjoj sekond, unë kam një adresë TikToku dhe adresa ime janë gjuajtur 2.5 milion gifte dhe ka gjuajtur jam nivel 40 e ca. Tu Do të thotë 2.5 unë s'jam milion te puna. gifte ke ti më burr, ti janë gjyk 20 milion gifte më burr. Po sigur unë mos i kem mbi 3 milion gifte t'jap adresën shikoje, ç'a do thosh? Po atëherë të kërkoj falje dhe ke drejt. Nëse ti ke 3 milion, jo të tani dal kanë ta bëj, heq. të dal ta bëj screenshot edhe ti Jo, prapë tani ta se bëj. bën dot sepse i kanë heq ato giftet se sa i ka heq TikToku, je shumë i mençur o profesor, po Jo, është jo, edhe e i mban mençur. ajo, e mban, e ka atje. Jo, se i sa kanë gjuajtur hequr total. ato mo. O profesor, Por e tani thje bank statement TikTok. Ti o profesor, ti e thush të gjonë se në rregull ke kapacitet ekonomik, nuk po them se s'ke. Tani, ti thu o profesor, ta tjerët janë ke puna, edhe ti nuk je ke puna. Ke puna është çdo lloj njeri kështu se hap live-in për Ore, me mos e kërku kap ti lule. ke gifte to më si do ta po folni kështu më shit. Rëp, po të lujt edhe ky për natë, Vaj lesh gifte vëll. Po jo. Edhe jo, Aleksia se ke nuk- puna, mër, edhe unë jam ke puna. mër. Rob Po jo, shkruaj. i Jo një sekond, do Edhe po si. banditi, mër, Ju të tanë, losti, mër, o, dale, dale, se nuk është banditi te puna. Bandit, ke bërë lek TikTok ja. Po si s'ka bo lek, mër. Një sekond, ore, bandite, Po hap më si, TikTok për si s'ka bo, për nalem Po, 20 23 milion muaj live, o, coins ka profe. pas ke Një TikToku sekond, tjetër. ore, TikTokun a e hap për të bërë lek apo thjesht e O hap TikTok? profet, ta Po, po- thash s'kom hysh 3 Po muaj pse i live. hap lojnat pra, profesor? Po për adrenalino. Po pra Po, shtyr adrenalini darkën. hapim edhe ne na, na pëlqen leku. O profesor, Miro, o tani Petri. ti ke tjetër o arsye, Petri, kam tjetër Rob arsye. shtëpi me thënë Unë drejtën, asnjë e hapi arsye. ky muhabet, Pëlqen adrenalin, se mu nuk fitoj më nga intereson, energji, vlla, këtë fare cica. çan ol. Po e dia bante se nuk të intereson në pa blok po mjera me se. Është as interesant i bandit Rob nuk më fillave ti. intereson Zero fare as publikun, o vlla. për shaka nolla se ishit kushte stopja se son puna ime. Po jo, më se s'mi punë puna këtyne se s- Kom puna burra, të vera. Unë mu s'ka sham duhet sha sha po për Na tritja sa dim, po o, o profesori. bando, na dim se go Jo, ore, Kristian, jo, se s'kan gjuajtur aq, e Me llogarit- profesorin me shok, e kanë familja të shtëpia, krejt lek i kanë marrë familja i kanë bank. Krejt lek përveç disa pare që kanë hum për fajt të O familjes. Petrit Loku ta bëj pyetje. E lam bro, my brother. O Petrit, ti si biznesmen o Petrit Loku, se ma shumë se ke lek ti nga shtet TikTokut, nuk besoj që ka në një, nënë e motër, kjo është e vërtet. Të ke ekonomi, ke 40 ton mjaltër, ti ka 2 dollar sa lek bojnë. Tani imagjinoj. Po ka mër, burri ke, se ore ti Petrit je mafioz, se këta kujtojnë kështu. Ky ka pas bar me femna, bi strip club 30 vjet në Athinë. Tani automatikisht ti e kem shef në lek në sërtar në në tokë o Petrit. Është puna jote, unë qatë punë se kisha Po të bo, ta mburg them. Petretin, po të mburg. Jo, ora ti unë ja Dashë, them unë drejt, unë qatë punë që ka bo. Ora do m'ja thën drejt më. Petrit Loku ka pas strip club në Athinë 30 vjet. Unë qatë punë se kisha marrë, ti 30 femna me musel në tub ke bërë jem. Unë se kisha bo, kjo a mafioz o vllai. Tani ti Petrit Loku, kur e hap TikTokun, kam shu bie pash kryshin e Krishtit e familjen. A ke shef me fitu lekër e Petrit Loku? Jo, se unë s'baj lojna. A, ba, ba, filleke. Po s'kam bo lojna në herë. Pa gjo njonin i luanër e Petrit Loku. Po ka që Imran Plum Fatnika e luanin. Brava, ati, a i ke marrë 150 dollar ke cica? Po, i kam marrë 150 dollar, po nuk dal me luj në TikTok, nuk dal me luj në TikTok. Po është lojë mërti, a lojë, po Por e TikToku sa e është kam mirë. lojna me mu, ti më ke rraf gjithmonë, sepse ke unë s'vje kush me gjuj, valla. Ore, po, Ama se mos ja shaj ka njerëz se ti e lyps. po më shishin rep ma lypsa se ju tre nuk ka toka zotit, edhe unë lyps si Je lyps. vërtet jam. Mos ja shaj Unë jam ka lyps, njerëz, unë jam se ti nuk lyps. unë nuk quhem lyps aty, unë quhem creator, di me komuniku, ndihmoj njerëzit. Tash Unë jam s'ke ka lyps me bona sedër. lypsa. Unë e tregoj vërtetën, lyps me sedër. Tham e hap vërtetën, ti lyps jam. Është lyps, çdo njeri edhe e pranoj moj si doda i pari, çdo njeri që hap TikTokun do me fitu lekë e cica. Se shokun në rang list, Lypsa është ai që ai si rri. Po më vje i natër se TikTok shëm për reng me lyp, listën do rrët kari do droga gji pijaneca, kanë ka 200 kë, e them unë pse mos t'i fitoj unë shoku. Qështu i vjen inat profesorit, ty bandit, ty tjetër. Jo, Qështu i vjen Alex. Rob shtëpi Ha? fare. Jo, jo, nuk jemi, unë nuk jam për veten atë vallë. Okej, mos luj asnjë lojë për arti, po ti luan arti profesor. Jo, jo, unë luaj edhe Po ty të kam pa paguaj. në anë e motër, ti thënë herë dysh, o bish, edhe Petriti Ore, herë unë dysh. luaj edhe paguaj, ore. Po atë lujt Semi i Dubajt mërë të lyp li- lule shqiptarëve të nditën mërë. Ore, le të Atë lyp vazhdoj Alex programin. Visha me Ferrari o figur. Ore, le të vazhdoj Mos lyp ka programin Mojsina. si secili, ore. Po shku ma ka i musha shkruan ti anonim. Hajde ma merr karin gojë ti anonimi. Na na jena na tre këto, fla, na të katër, flasim për na të Po katër. dhe ata më Jemi lypin një të lloj në këtë nditën. rrjet social. Te Po ky profesori Luani thun, sigur. ju lypni. Jo lypin tanë mërë, edhe unë lyp. Ore edhe një herë tjetër. Edhe Alexi lyp. Nuk, gjoj një sekond. Ore, Duhet bëjmë o, mos e, dallimi kush ka midis bon, një lojtari kush ka bon, profesionist që kush ka los me bon një lek? ekip, Kush ka edhe bon lek? Petritit që vetë los kalçeto me çuna. Pasha Lek Shkari kam Nuk është ba një më lloj. ba, më ba. Po 22.000 dollar ja u kam fal njerëzit varfër e GoFundMe për, për, për kryt nonës për 3.000 dollar më bandit. A do do me fatura më ba. Pasha Lek Shkari kam ba këto. Unë marr rrot kari jam unë TikTok. Lek kanë bërë njerëz tjerë, Kol Gjoka, Klevisa, Çunat, këta që bëjnë dënime, këta fitojnë pare. Lek ka bë Lek Zvisha. A kupton? Lek ka bë Klevja me lyp me lypje me stil. Ta bëjnë lekërti. Lek ka bë Dionisi. Lek kanë bë shta femna që rrinë TikTok se shesin pidhin lakurish. Lek ka të bë kaprolli. Të shit karucin kalamajve 7 vjeç i zhyn Luana. Lek ka bë Rasimi. Shta kanë bë? Unë kam bë rrët karin tem o figur. Unë karin tem kam bë, rob të shtëpisë. Asnjë gjë s'kam bë. Me nanë e motra si lek o bandit. Dhe do kisha hap edhe unë rent kare o figur. Kisha hap edhe unë restorant temin, kisha hap unë e, zhanat mia. Unë do lek që i kam majt, ja u kam dhënë tyne, do i kam Po, a zhyt. ke vetë. thonë, a ke thonë kom bëj 120.000 euro për 4 muaj? pa Po ja u lidhje. kam zhyt, mor, ju kam baj zhyt Mirush Burgës, Alex Vishës ka 1 milion pikë si profesori për famër. Veç me më fut në dritare Jo, të jo, unë si kam gjuajtur për famë. Jo, Ha? Po ti si ke Jo, zhyt, jo. unë i kam zhyt për famë. jo, jo unë si kam gjuajtur për famë. Po, Okej, unë i kam zhyt, unë i kam zhyt Aleksit për Unë famë. edhe Aleksit, edhe Klevios, ja kam gjuajtur në të njëjtën ditë që u mbyll, që u plotësuan lekët. kanë Okej, vajtur unë i për të kam zhyt shkuar. Alex Vish për famë, Edhe 700 kë. Unë i kam gjuajtur dhe njërit dhe tjetrit. Brava, për t'i më ke paguar zhyt edhe ditën mu. e punës. Okej. Në një formë apo në një tjetër i kam Unë i paguar kam ditën e zhyt punës. Alex Vish në anë e motër 1 milion pikë për famë. Them drejtën, drejta mu jote, habit. punë e tua, Bravo. i gjoj prapë. Unë i kam zhyt Mirushit me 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 Blet Dodën 1 milion i zhyt pikë në tre loj. Pa janë al vetëm unë. 1 milion 15.000 dollar për famë. Mu hap bythsh. Pa mirë, pa kanë gjy dhe çunat këtë jo. Është drejta Kanë jote. zhyt. Kanë gjy dhe çunat këtë. Po kur gjy 1 milion i zhyt pikë ti do gjysh 3 milion në ti, për Mu mu më la duket fiks sikur një mu Alex. duket me dakord, thonë, po, me ta thonë e, drejtën e o pa lidhje. profesor Petrit, mu më duket se ky s'ka zhyt fare lek punësia. Unë? Zero. Unë i vjedin 40 adresa Pare, parë, unë- 39 e sekond, dyta, o. 4 i kam me 35, 2 me 30 o bandit. Si ke zhyt ti o bandit? I kam Ore, zhyt. mu më duket se ky s'ka zhyt unë asgjë. Ti nivelin thjesht- 26 e ke tash 4 vjet o bandit, ti s'ke zhyt i. Bando, një sekond se unë do iki. Unë erdha thjesht për të qartësuar pak atë pjesën për këtë që duhet pritur akoma sepse besoj se Jo, banditi e historia do hapi, unë vazhdojë. sa pa gjë, profesor. Vetëm Banditi. për atë hapi, erdha. Jo, Kështu ti që, ke Petri, profesorët e këta, unë zona E, jo. Uroj të shpresoj që mos ta kenë mashtruar edhe dash Zoti të jenë gjërat ashtu si duhet në vi të drejtë. Unë Pastaj, një mijë vetë që jeni Harram me pas. 1000 veta që jeni Dita këtu, kalon ne mirë. ditën e dile shifni emisionin në orën 10 darkës ke stopi, 1000 veta, shifni emisionin 10 darkës. 1000 1000 veta, shkoni shifni emisionin mas një sisteme me Grekun, që e kam të sigurt fitume, se e kam ca çuna në privat, kam veten time, edhe mas lojës teme, 5 minuta, do kaloni të shifni emisionin, edhe do hap unë online këtu se çfarë do ndodhi. A janë të vërteta, s'janë të vërteta, di stopi. Po unë do nimoj stopin me ekranin e madh televizorit tem këtu 2 metra. Fotja ka të ti. Po sha kryt e rëve po mër Petrit, se ka, e, kush më ka ra në qafë mua, ti e ka të pru Zoti e Petrit. Është i madh Jezu Krishti, edhe nuk ja le kujo Petrit Lugu. Kush më ka ra në qafë mua Petrit Lugu, është Jezu Krishti i madh, se ta qet faqen e zezë në publik. Shteta kesh o Petrit Lugu. Por kush më ka ra në qafë mua, është Jezu Krishti drita hyjnore, që ata e ka tërpru Zoti shtu në publik. Kash. Okej, unë lypsar, unë e pranoj lyps jam, Jam lyps o vllaj sepse jam creator TikToku, kam 90.000 shqiptar që më ndjekin, nuk jam marrë si puna jush, që ke 7 followers ati dani këtu, edhe 90.000 shqiptar më kanë ndjek mu për mirë e për keq, kur nuk kam vjedh këtu, kur nuk i kam bo keq kuj, kur nuk ja kam marrë një dollar kuj, kur s'kam hap GoFundMe, se kisha hap edhe unë GoFundMe si ju rëpshira.